Zonja Haxhiu, tashmë 13 herë po dihet që as nuk i ka e as nuk do t'i ketë votat për kryetaret e Kuvendit. Vërtet është vështirë që të gjenden fjalë për ta shpjeguar këtë situatë që është bërë tragjikomike. Sot janë bërë 3 muaj prej kur i kemi mbajt zgjedhjet parlamentare në vendin tonë dhe po bëhen 3 muaj prej kur verdikti i qytetarëve të vendit tonë është duke u dhunuar nga qasja imponuese e Lëvizjes Vetëvendosje, e cila erdhi dhe sot për të 13-ën herë këtu në Kuvendin e Kosovës dhe pamundësoi konstituimin e Kuvendit të Republikës. Vërtet është vështirë që të gjenden fjalë për ta shpjeguar këtë situatë që është bërë tragjikomike, por unë edhe një herë në emrin e Partisë Demokratike të Kosovës e shpreh vullnetin tonë të konfirmuar sa herë për insistimin që të dalim nga bllokada cilën na ka sjell partia e parë dhe të zgjedhim kryesinë e Kuvendit, duke përfshirë dhe kryetarin e Kuvendit, përmes propozimit të një kandidati apo kandidateje që vërtet e merr shumicën e votave, sepse zonja Haxhiu tashmë 13 herë po dihet që as nuk i ka e as nuk do t'i ketë votat për kryetaret e Kuvendit. Më vjen keq prej qytetarëve të vendit tonë që verdikti i tyre i shprehur me votë lirë para 3 muajsh, e që nëse e thjeshtëzojmë e përkthejmë, i bie që i ka thënë secilës parti që nuk mundi me qeverisë vetë, që sundimi një partia ka marrë fund, e që duhet ketë kompromis, e duhet ketë diskutim e bashkëpunim, pra nuk po respektohet si verdikt. Ne do t'jemi këtu edhe pas nesër, do t'jemi sa herë që ta kemi obligim, por normalisht që do ta kemi qëndrimin e njëjtë që ka nevojë për diskutim, ka nevojë për një rrugdalje, e rrugdalja është e qartë që duhet ndrohet kandidati, në këtë rast kandidatja, dhe të vihet me një kandidate apo kandidat që vërtet dihet që mundet me i marrë shumicën e votave deputetëve. Faleminderit shumë. Nuk e kam po ende lëndën, sapo u njoftova, ju e dini që për sa i përket dërgimit të rasteve të caktuara në Gjykatën Kushtetuese, Partia Demokratike vetëm gjatë mandatit të ish qeverisë Kurti kemi dërguar 11 dhe kemi fituar 11, pra kemi ekspertizën e duhur për me i vlerësu a duhet me u dërgu diçka, do ta shqyrtojmë pa paragjykim dhe do të marr mendimin e ekspertëve të P D K-s, pastaj do të komunikoj edhe me kolegët edhe nga A K Ja. Ne jemi këtu çdo ditë, çdo dy ditë në Kuvend, po çdo ditë në Kosovë. Dhe kurdo që presidentja, përmes mandatit saj edhe kushtetues edhe ligjor, dhe realisht mandatit vetëm legjitim që ka tash, se ne s'kemi as kryeministër, as kryetar Kuvendit, ka mbetë vetëm presidentja nga krerët e shtetit, unë besoj që do t'i përgjigjemi një kërkese të tillë, kështu që nuk më takon mua që t'ja caktoj apo t'ja përcaktoj datën, po besoj që ka mjaftueshëm edhe staf të kabinetin e saj që ta koordinoj, ta quaj kështu, një datë të përshtatshme për gjithë, por sa më herët aq më mirë, sepse ne kemi mbetur në një ngërç vërtet të tepruar tashmë. Është e 13-ta herë që vim këtu. A duhet më ardhë edhe 13 herë tjera, në mënyrë që të ketë një rrugdalje? Shpresoj që jo, nuk do duhej as të vinte deri te kjo situatë që lën jemi, sepse është në dorën e Lëvizjes Vetëvendosje që ta zhbllokoj me propozimin e kandidaturës të pranueshme. Ai tren ka ik, fatkeqësisht për qytetarët e vendit tonë, për shtetin tonë, për shkak të kryenetësisë së ish qeverisë, për shkak të kryenetësisë dhe qasjes imponuese e këtij mentaliteti të partisë së parë, ne s'po mundemi me u zhblloku, s'po mundemi me dal nga ngërçi, s'po mundemi konstitu as kuvendin, as qeverinë dhe normalisht që nuk do të kemi mundësi që këtë vit të pranojmë në Këshill të Evropës, gjë që është për keqardhje. Kjo mundësi ka qenë para 2 vitesh, absolutisht jo vetëm e mundshme, por ka qenë krejtësisht e realizueshme edhe në atë kohë. Përkundër ftesave që kemi bërë prej pozicionit opozitar, atëherë këta nuk i kanë ndërmarrë veprimet e duhura, kështu që po, Këshilli i Evropës besoj që për fatin tonë të keq është rasti humbur këtë vit. Shpresoj që me një qeveri tjetër, me një qeveri të re, një qeveri që ne e kemi propozuar dhe e favorizojmë nga ish partitë që kanë qenë në opozitë, ne do të kishim një tjetër sukses në raport me Këshillin e Evropës, por për të arritur deri aty, fillimisht duhet ta konstituojmë kuvendin, pra kthehemi prapë te hapi i parë, cili është ai, ndërrimi i kandidatës për kryetare.